përfaqësuesi special I Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Eskobar, ka thënë se Washingtoni nuk do të hezitojë shfrytëzimin e mekanizmit të sanksioneve për të çuar mesazh të fortë për personat e korruptuar dhe për ata që destabilizojnë rajonin. Eskobar ka thënë se liderët në Ballkanin Perëndimor duhet të punojnë për interesin e qytetarëve dhe jo për përfitime personale apo të partive të tyre. Ne nuk do të hezitojmë të shfrytëzojmë sanksionet dhe mekanizmat e tjerë për të çuar një mesazh të fortë për aktorë të korruptuar dhe që destabilizojnë, ka thënë Eskobar. Ai tutje ka thënë se SBA-t do të jenë një partneri atyre që kanë qasje konstruktive dhe jo destruktive karshi të ardhmes rajonit që karakterizohet me antarësim në BE dhe NATO, si dhe ekonomi transparente dhe dinamike. Eskobar teksa ka folur për Malin e Zi, ka deklaruar se është irrituese se si politikan dhe aktor të tjerë shfrytëzojnë çështjen e identitetit për të fituar poena politik. Ai thotë se një gjë e tillë pengon për parimin. Është shumë frustruese dhe kundërproduktive që politikanët dhe aktorët e tjerë po shfrytëzojnë temat e identitetit për të fituar pikë politike në kurisë të përparimit ekonomik dhe bajtimit rajonal, ka shtuar Eskobar. SBA ditë më parë ka vendosur sanksione ndaj grupit të Zvonko Veselinovicit dhe Milan Radiovicit, derisa të mërkurën sanksione shtesi kanë vënë edhe kreu të Republikës Srpska Milorad Dodik. Pasi ky fundit muajt e fundit ka intensifikuar përpjekjet për shkëputje dhe destabilizim të Bosnjë dhe Hercegovinës.